Publiku merr hakun për Kiarën e bombardojnë me komente negative atë. Kiara dhe për herë tjetër është kryqëzuar nga opinionistët e Big Brother VIP Albania. Ju sulmuash për këtë errave në studio. Publiku është ai që gjykon të gjithë, teksa nuk ka munguar dhe komentet ndaj Jacqueline-s. Ende pa përfunduar Prime, ajo merr mesazhe të shumta ofenduese në rrjetet e saj sociale.